seniorët dhe me nderim nda i mbretit tonë më të madhët, më të ladrushmet, më të mirit në botë, e në Shëngorin. Dhe do të shkojmë i hymnin si gjithmonë. Eole Lirai. Jo si qojnë. Ja, stop, në shakurë, se më i knoqëm. Eole. Jo, o, me gojnë, jo. Falderi, falderi dhe një që njërë në masë, shtu 4 gigante, frane 2, 4, 6, e gjysë. Jeni, këtu falenderi të rasi, fjallën e kam breti. Popull jem i dashtun i lirë. Unë mbreti ju i agroni, nuk po njihna mirë kove të fundit, edhe lufta na qiti fare, shisa e na metë, asë dhe dvetë krejtë. Edhe pi kolesterolit api i ndyra në gjak nuk e mirë, edhe po alan i amanet. Shkojna me një aplauz. Këtë flakën e këndi qitë. Për i kena shpotat ndurës, mujnë aplauz. Dhe andra po mënojnë, dhe shaf vetën si kur janë dikon në vitin 2015. Apo, 2015. 16. E shohë që jena dykon 2-3 milion knej, 2-3 milion anej, punt bërë lag. Unë agroni burit e utës edhe baba i... Pinesit. Kam vendos të andreqi javën e punës, e nëse respektoni këtë javë pune, do t'ua kjenë zili hungarest, japonest, madje edhe koreano verjor. Pra, cila është dita e parë? Më falj, vetë se këmë një telefonat mami. Allah. Ndërpreje, Dimitër. Në ledhje me mretin, tiri ma vod. A, në ledhje me mretin. A, tiri ma vod. Ministër Dimitër. Haj, haj, pos ma bagë. Ma përqafon në nënë të ndë shumë. Kë ka të dejtë. Bobja? Mami. A, mami. Cila është dita e pare javës? Dita e pare javës, do më thonë... A, din kush është dita e pare javës? E han. Dhe të riu filozof e qëlloj. E keni pushim mas vikendit. Kush është dita e dytë e javës, a dinë kush? E martë. E hënë. A, e dytë. E martë. Dhe da ditje për punë, pra, po? Shqipën! A ka na e rofë mretja, heqa? Rofë mreti! Panderit. Dhe ju, e rofë mreti, gjithë. Kush është dinë cila është dita e tretë e javës? E mërkurë. Cilit ja pres kokën dash, e martë apo e mërkurë? E mërkurë. Mërkurë. Kem punë me ti. Se që thash e mërkurë thash? E mërkurë thash. Oh. Mërkura është në Republikën e Iliris, ditë punë. Së mund jam e najtë bashkë, ditë me punu. Vazhdojmë, dita e katërt, ministër? Është... Ejte! Pas pune vjen pushimi! Në rrëmbreti! Mbreti nuk është mirë nga imbyrnat. Dyshoj që do t'jem me ju edhe gjatë. Po hanë shumë fara, po ma vni. Në bashka. Dita e 5 të javës? E premte! Lëmë shumë të qënë. E premte është përgaditje për vikend, prandaj, pu, shimë! Në rëmbreti! Sive, e shtu në dilë, janë vikend,
Në Iliri gjithmonë kemi pushu. Ura! Ura! Shëndet mbreti! Shëndet mbreti! Shëndet mbreti! Shëndet! A ka kusht të thot kundërshtoj, të refuzoj, të mohoj, do nëdoj, apo të akceptoj? Akceptoj diçka? Kush është kjoj matuf, flak? Kjo është matuf i vetë. Urdra, bac. O, plak i dyzit. Fol. Baba mret, a çdo të mërkur pas këmë me punua? Po, ju i lesh çdo të mërkur të këtë. Ne i lesh çdo të mërkur. Po në mërkë. Exeptat. I pare që li juhë mund. Urdra. Oh,